1500 biznese shpallën falimentin gjatë vitit 2023 në Kosovë. Problem mbetet mungesa e politikave zhvillimore dhe qasja e kufizuar në financa. Këto janë përcaktuar disa prej shkaqeve që kanë çuar në vështirësi të mëdha të bizneset dhe janë disa nga faktorët kontribues në falimentin e shumë prej tyre. Komuniteti I bizneseve thekson se bizneset e reja e kanë barrierën më të madhe në qasjen në financa. Drejtoresha ekzekutive e dhomës së tregtisë dhe industrisë të Kosovës shprehet se bizneset e reja problemin më të madh e kanë tek sigurimi I financimeve. Ajo thekson se ka ngjecje edhe për sa I përket fondit sovran dhe I bën apel qeverisë që të veprojë me mekanizma më të mirë në lehtësimin e proceseve për mirë funksionimin e bizneseve. Këto të dhëna janë raportuar nga Agjencia e Regjistrimit të Bizneseve. Por pavarësisht kësaj, administrata tatimore e Kosovës gjatë kësaj periude shprehet se ka mbyllur veprimtarinë e vetëm 20 bizneseve. Të zgjatja e procedurave për të mbyllur një aktivitet është një tjetër shqetësimi I komunitetit të biznesit në Kosovë. Në një përgjigje me shkrim, Ministria e Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë thotë se gjatë periudës janar-nëntor 2023 numri I bizneseve të regjistruara është 10.790. Ndërsa 1.497 janë mbyllur. Kjo ministri thekson se trendi hapjes dhe mbylljes së bizneseve është I ngjashëm me atë të vitit 2022, por ndërkaq shifrat e hapjes dhe të mbylljes së bizneseve në Kosovë janë të ndryshme nga administrata tatimore.